Nërko parlamenti i Macedonisë e Veriut votojë qeverinë e rejtë që do të thejtë që shtetin gjatë 4 viteve të ardhshme pasë 2 ditë debatës dhe përplasjeshmes për shtetit dhe opozitës. Për qeverinë e rejtë votuan 62 deputetë, aqësta ka koalicioni qeverisës i përbërë nga LSDM, BESA, BDI, PDSH. Kundër votuan 51 deputet, Zoran Zaev u rizgjot kërë i qeveris që do të ketë 19 ministra. 11 të lësë dhe mësë, BDI do të ketë 6 ministri dhe nga një ministri u është ndarë partive Besa dhe partis liberal demokratike, që ka qënë po ashtu pjesë e koalicionit para zjedhor të lësë dhe mësë. Gjatë fjalimit të ti para votimit kërë ministri Zoran Zaev, tha se gjithë i gjithë fokusi i qeverisë së re do të jetë në ngritjen ekonomike të shtetit, të rukëtimin Euro-Atlantik dhe sundimin e së drejtës, por edhe e kultivimin e mirë kuptimit të ndërsilët mes të gjitha grupeve etnike që jetojnë në Macedoninë e Veriut. Në qeverin në Macedonisë të veriut për herë të parë do të ketë një minister të jashtëm shqiptar, post të cilin do të ambaj ishë zëvëndës kërë ministri Bujar Osmani. Në një qënditët e fundit të mandatit, si pas marveshje sa arritur me Sali Ahmetit dhe Zoran Zaev, do të ketë një kërë minister shqiptar.